Organizatat që merren me mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Kosovë thonë se kjo fushë nuk ka shënuar përparim gjatë vitit që sapo mbyll. Ata thonë se me gjithë ligjet ekzistuese, problemi kryesor qëndron në mosbatimin e tyre. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Elira Placa. Drejtues organizatash për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit thonë se në Kosovë gjendja e këtyre të drejtave dhe trajtimi i tyre nga institucionet ka shënuar përparim, por ai mbetet ende i kufizuar. Sipas tyre, asnjë kategori e popullsisë nuk është e kursyer nga shkelja e të drejtave të njerëzit, ndërsa vendosja e sundimit të ligjit është kusht për respektimin e të drejtave të njerëzit në të gjitha komunitetet. Kosova ka mjaft ligje që garantojnë të drejtat dhe liritë e njerëzit, por edhe gjatë vitit 2016 problem kryesor ishte zbatimi i tyre në praktik. Avokati i popullit Hilmi Ashari tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se funksionimi i sistemit ligjor përballet me vështirësi për shkak të mungesës së harmonizimit të ligjeve, ndërsa sistemi gjyqësor përballet me zvarritje të lëndëve për shkak të mbingarkesës. Problemet e tilla sipas tij pengojnë vënien e drejtësisë në vend. Edhe kemi mjaft shembuj të tillë që argumentojnë që ka konflikt nganjëherë edhe mbrana vet ligjit, që pa mundson normale dhe kërson në rënë parimin e sigurisë juridike për qytetarët e vendit. Edhe në vitin e kaluar ne kemi rekomanduar kuvendin e Kosovës që urgjentisht themeloj dy zyra në kuadrat kuvendit Kosovës me ekspert mirë jurist që do të kujdeseshin që gjithë legislacioni që është në fuqi deri më tani të harmonizohet, është procesi i parë që njihet si harmonizimi i legislacionit dhe pasi të përfundoj ky proces, fillon më njëherë procesi tjetër që njihet kodifikim i legislacionit, që gjithashtu Kosova nuk e ka bërë deri më tani, edhe këto dy çështje që zakonisht ndodhin në vende të tjera ose në parlamente të tjera, siguron të ketë një legislacion të harmonizuar edhe të ketë një legislacion i cili është lehtë zbatueshëm. Bekim Blakaj nga Fondi për të drejtën humanitare thot se viti që lan pas nuk ka shënuar ndonjë përparim në zbatimin e ligjeve në mbrojtje të drejtave të njerëzit. Mendoj që për dallim prej viteve para proke, viti 2016 nuk ka pas ndonjë themi zhvillim pozitiv në mbrojtjen dhe promovimin e drejtave të njerëzit. Nuk dua të them që ka pas ndonjë degradim, mirë po situata nuk ka ndryshuar shumë. Është fjala për Kosovë. Ka pas disa raste ku janë bërë shkelje drejtave të njerëzit, mirë po në përgjithësi nuk ka pas ndonjë dallim të madh me vitet e kaluara. Shpresoj që vitin e ardhshëm do të ketë më shumë veprime nga institucionet që të parandalohen shkeljet e drejtave të njerëzit, si dhe të promovohen ato. Organizatat që merren me këto çështje presin që viti 2017 të shënoj përparim në harmonizimin e ligjeve ekzistuese, si dhe në zbatimin e këtyre ligjeve në mënyrë që të garantohen të drejtat dhe liritë e secilit individ në shoqëri. Sipas raporteve nga këto organizata, kategoritë më të prekura janë personat e moshuar, gratë dhe fëmijët. Për Zërin e Amerikës, Elira Blaca, Prishtinë.